Por cilat janë arsyet që po ulin me ritme të ndjeshme numrin e lindjeve në vendin tonë? Ekspertët rendisin disa, që nisin nga gjendja ekonomike që i shtyn familjet të kenë pak fëmijë, tek disa zgjedhje për të mos pasur fëmijë, e deri tek një vendim i vonë i çifteve për t'u bërë prindër. Unë kam 5 muaj që jam bërë baba një vajze dhe sigurisht që kemi dashur më herët për t'u bërë prindër, por kështu erdhën gjërat dhe falenderoj Zotin që e mora ndjesinë e prindit. Pra shtyrja e moshës së lindjes, e vërejtur kryesisht pas vitit 2014, është një tjetër faktor që ndikon jo pak në rënien e fertilitetit të përgjithshëm. Çiftet po vendosin të lindin më vonë, atëherë kur fertiliteti ka nisur të zbresë dhe shanset për shtatzani të ulen. Niveli i lindshmërisë ul për grup moshat nga 20 e deri në 35 apo 39 vjeç dhe u rrit për grup moshat më të mëdha, pra mbi 40 vjeç. Mosha mesatare, kur një grua shqiptare lind, ka arritur tashmë në 29.5 vjeç. Sot kam sjellë për herë të parë fëmijën tim në jetë, është vajzë. Ishte bekime pa pritur, nuk është se e kishim me planifikim. Mosha time 27 vjeç. Mendoj se mosha ideale kjo duhet jetë. Në përgjithësi, moshat janë masa kryesore, domethënë deri në 35 vjeç është, si të thuash, numri më i madh i nënave që lindin, por kemi edhe jashtë, domethënë sipër kësaj moshe, edhe 40 vjeçare, edhe 42 dhe 43 vjeçare që kanë lindur, janë, kuptohet, më të ralla. Sipas parashikimeve të Instat, mosha mesatare e një prindi në lindjen e fëmijës duhet të rritet me afërsisht 1.3 vite gjatë pothuajse 30 viteve të ardhshme. Të gjithë faktorët bëhen bashkë. Ka nëna që janë në karrierë dhe duan, domethënë, të realizojnë karrierën e tyre dhe e shikojnë praninë e një fëmije si pengesë. Zakonisht flasin për zonën urbane. Po kushtu nëna që duan të emigrojnë. Sipas të dhënave të Instat, Gjirokastra është qarku me numrin më të ulët të lindjeve. Ne udhëtuam drejt qytetit jugor të Shqipërisë për të kuptuar më mirë arsyet se pse ai mban vendin e parë për lindshmëri të ulët të grave. Drejtuesit e pushtetit vendor kanë një argument për këtë situatë. Zona e Gjirokastrës dhe Bashkia e Gjirokastrës në përgjithësi ka qenë ndikuar shumë nga emigracioni. Duke qenë në kufi me shtetin grek, ndër vite është ndikuar nga një lëvizje e popullsisë. Kryesisht ka qenë një lëvizje e popullsisë së re, e cila ka patur iniciativën për të larguar nga qyteti. Vetbanorët tregojnë se në Gjirokastër nuk ka qenë gjithmonë kështu. Dikur lindjet ishin të shumta dhe familjet të mëdha. Mosha e mesme e sipër i kujton me nostalgji ato kohë. Jam veti 7 fëmijë në familje dhe akoma ruajmë ato porositë e prindërve që ta duam njëri tjetrin si një familje e konsoliduar. Ndërsa sot bëj një telefonat të përshëndesin nga larg dhe nuk është aq i dhënë pas njerëzve të afërt e njerëzve familjar. Unë kam 2 fëmijë, 2 djem. Nuk është mirë të kesh pak fëmijë. Në maternitetin e Gjirokastrës gjetëm pak gra që sapo ishin bërë nëna. Nuk ndjej ajo gumëzhima e zakonshme që shoqëron vende të tilla, ku përtërihen gjeneratat. Megjithatë, këtu ka një entuziazëm të vogël, se pavarësisht se janë të fundit e listës për numrin e lindjeve të fëmijëve, vitin që kaloi ka ndjerë disi rritjen e shifrave. Vitet e fundit kemi konstatuar një trendi të ri. Kemi konstatuar një arritje të lehtë të numrit të lindjeve në maternitetin e Gjirokastrës. Një rritje që vjet në krahasim me par vjet ka qenë rreth 17% më tepër lindje. E njëjta panoramë haset edhe në shifrat më të zjeruara që japin në gjendjen civile. Për vitin 2023 janë 253 lindje. Në total, më regjistrohen fëmijë jo vetëm për Gjirokastrën, por dhe për njësitë administrative, duke qenë që spitale rajonal dhe për Tepelen, Përmet dhe Sarandë. Për vitin 2023, numri i humbjeve të jetës është 272.
Edhe pse kjo rritje e vogël e shifrave ka një shpjegim, shumë gra që jetojnë dhe punojnë në shtetin fqinj, po vinin për të lindur në martenitetin e Gjirokastrës, për të përfituar bonusin e bebes, që mas kjo e aplikuar nga qeveria shqiptare për të nxitur lindshmërinë në vend. Ky fakt mbështetet edhe nga të dhënat e gjendjes civile të qytetit. Të gjithë fëmijët që kanë ardhur në jetë nga shqiptar, po që jetojnë jashtë shtetit, regjistrohen në gjendjen civile ashtu si në gjithë gjendjet civile dhe në Gjirokastër, dhe ka qenë një shtytje akoma më e madhe për t'i regjistruar, duke qenë që vendosur dhe një bonus për regjistrimin e fëmijëve, nëse regjistroheshin brenda vitit, përfitonin bonusin me të drejta të barabarta njësoj si fëmijët që lindnin në Shqipëri. Po pse familjet e reja shtyn momentin e sjelljes në jetë të një fëmije? Ndoshta edhe nga fakti se përpiqen në radh parë të krijojnë mundësitë ekonomike brenda familjes. Ndoshta sepse vajzat e reja kërkojnë gjithmonë të krijojnë atë garancinë e tyre të pozicionit punës, të rritjes tyre në karrierë, të rritjes në profesion. Bashkia në Gjirokastër ofron kushte lehtësuese për familjet që sjellin në jetë disa fëmijë. Por as kjo nuk po e ndihmon rritjen e numrit të lindjeve, të paktën jo nëpër masat që pritet e duhet. Familjet të cilat kanë shumë se sa 3 fëmijë janë familje të cilat përfitojnë gjitha tarifat, ka një nxjerrim të gjitha tarifave të regjistrimit të tyre dhe të pagesës së tyre në kopshte dhe në çerdhe. Dhe jo vetëm, të gjitha familjet e reja, të cilat përpiqen dhe nisin një biznes të ri, apo vajza dhe gra të cilat dhe zonja të cilat nisin një biznes të ri, sidomos në zonat rurale, kanë një ndihmës të jashtëzakonshme nga gjitha procedurat që bashkia ofron. Sipas të dhënave të ekspertëve, vlera e bonusit që marrin familje të tilla që jetojnë jashtë kufive shqiptar nuk është e vogël. Edhe pse nuk ka një matje të saktë, ajo mund të shkojë në shifrat e 40 apo 50%. Por këta të porsalindur kthehen sërish me familjet e tyre në shtetet ku jetojnë. A është kjo një rritje fiktive e lindshmërisë në vendin tonë? Dhe së dyti natyrshëm lind pyetja: sa e vlefshme ishte kjo politik për të shpërblyer me një fond monetar që varet nga numri i fëmijëve që lind, në atë që mbetet synimi primar, rritjen e lindshmërisë në vendin tonë?